Besoj që të gjithë ne humbëm një, jo thjesht një poet të madh, po një njeri krejt të veçantë si karakter, me sinqeritetin e natyrës së tij, me mënyrën se si i thoshte të vërtetat e tij sigurisht, me kontributin e jashtëzakonshëm që ka dhënë në krimtarinë, sidomos në kohën e luftës së Kosovës, edhe ka qenë për mua Gim Doçi, sinqerisht nuk bjen më një njeri i tillë, edhe për mençurinë që kishte, ishte unik. Edhe besoj që e kemi dashur dhe e kemi respektuar shumë njëri tjetrin, pavarësisht diferencës së madhe që kishim në moshë, por sot shumë dhimbje që humbim një njeri të tillë, shumë dhimbje. Faleminderit. Besoj që të gjithë ne humbëm një, jo thjesht një poet të madh, po një njeri krejt të veçantë si karakter, me sinqeritetin e natyrës së tij, me mënyrën se si i thoshte të vërtetat e tij sigurisht, me kontributin e jashtëzakonshëm që ka dhënë në krimtarinë, sidomos në kohën e luftës së Kosovës, edhe ka qenë për mua Gim Doçi, sinqerisht nuk bjen më një njeri i tillë, edhe për mençurinë që kishte, ishte unik. Edhe besoj që e kemi dashur dhe e kemi respektuar shumë njëri tjetrin, pavarësisht diferencës së madhe që kishim në moshë, por sot shumë dhimbje që humbim një njeri të tillë, shumë dhimbje. Faleminderit.